Dua, t'ju bashkojmë në këtë që po thoni, zote Kulçaku, sepse dit më parë, do me thënë, ambasadori amerikane, Yuri Kim, është quajtur guvernatore, dhe në anë tjetër, po sot, ambasadoria vjen në krah të sekretarit amerikan të shtetit, dhe një detyrë edhe më të lartë se sa kaq, dhe gjithashtu, thot një deklaratë shumë të fortë, zote Gështenja, kur thot që opozita e non gratës kërkon që t'i vëjë flakën vendit. Ora shikoni vetëm kolegu Gështenja, se mirë vetëm të themi në qafë, po na merrni edhe ne të kemi qafë. Pra referuar gjithë pamjeve që vinë nga parlamenti. Po jemi për lobimin, do të shpejtë. Vi po keni lexuar këtë se kam ndjek këtë deklaratë. Po jemi për sa i pris, jo vetëm lobimeve, po. Për lobimin.